Përshëndetje. Unë qesh, por sytë e mi nuk qeshin. Si që keni parë dhe nga titulli, kjo me siguri do jetë videoja e fundit për kanalin ton. Kur them e fundit, është e fundit. Është pak e vështirë për mua që ta bëj këtë video dhe ta merja këtë vendim, në fakt. Dhe Marinela nuk di gjë për këtë. Ne kemi diskutuar, kemi disa kohë që e diskutojmë punën e YouTube-it dhe realisht e kam shumë vështirë të flas për këtë gjë. Por mendoj që duhet ta merra këtë mendim. Ju e dini që Marinela është në Gjermani, unë jam në Shqipëri. Marinela është në punë, unë jam në punë. Wow, do thonë ju çfarë the, këto gjëra i dini. Dhe filluam të kuptonim që nuk kishim më kohë për YouTube, realisht, po lodheshim shumë. Pas punës, do me thëna ishte bërë diçka që nuk po gjeni më kohë për bërë video, aq të ngarkuara me punën, Marinela po ashtu, aq më tepër që video bashkë nuk po bënim. Dhe mendoj që mbase duhet ta përfundonim këtë gjë, nuk duhet ta vazhdonim më. Marinela në fakt nuk ja ka idenë që unë po e bëj këtë video, sepse edhe për atë duhet surprizë kjo video. Po, njëra nga ne besoj që duhet ta merrte hapin e para për ta bërë, sepse nuk ishte më kuptim ta vazhdonim, dhe pse për ne të dyja YouTube-i është një pasion shumë i madh. Nuk kam fjalë, nuk më vin as fjalët realisht, sepse është realisht shumë vendim i vështirë. Sepse kur e kemi diçka me pasion, është shumë e vështirë që të shkëputesh, sepse është një dashuri e brendshme që ne kemi për bërë video, për ta mbajtur YouTube-in, feedback-u që ne marrim sa herë postojmë video, po menduam që erdhi koha që të shkëputemi nga kjo gjë dhe ta lëm kanalin, të mos ta vazhdojmë më. Marinela, më falë që po e merë vesh këtë gjë këtu, por unë e di që dhe ti thellë brënda vetës e doje këtë gjë, sepse ma thoje që bruna nuk vazhdojt këshu, nuk mund të mbaj më aktiv, nuk po bëj më video, aqë sa që duhet. Qëfar më në them tjetër, nuk di qëfar të them. Unë shpresoj shumë që të gjithë ju të na kuptoni për këtë gjë, të mos mërziteni. Nuk e di, mbase në një të ardhme, kur ne jemi më të lira dhe mund ta nisim përsëri YouTube-in, por mendoj që për momentin ta mbyllim këtu. Seriozisht do na marrë shumë mall për gjithë ju, për gjithë mbështetjen që ju na keni dhënë, duke ju thënë shumë faleminderit për çdo koment të bukur, për çdo motivim që na keni dhënë, sepse jemi këtu ku jemi vetëm nga mbështetja juaj. Unë tani do publikoj disa video të mia dhe të Marinelës gjatë gjithë periudhës tonë të YouTube-it, disa pjesë të vogla nga video të ndryshme, më shumë për të çmallur, që na shikoni dhe ju, që si kanali do jetë, për ju që dëshironi të na shikoni dhe ju merë malli, mund të shikoni video, nëse si keni parë gjitha. Kështu që po ju lutani që të ndiqni disa nga video tona. Ora 4 e mëngjesit dhe ne po nisemi për ju. E çfarë do të bëjmë tani? Do e trombim. Aja, je stoj kaliente. Edhe kjo kënga fix. Hajt një shot tjetër, me kaq pak. Juri e super kameraman. Mos i ndaj fjallët. Okej, falem derit në rrëtën e shkoj se në ndoqët. Kjo është në nërbësta jo, një duon. Partizanë, se të sa Gjermanë, Bata Jastilanë, se vetë nuk po mbanë. Dhe Marinela që nga dhe pasyrë, do më thëmë, e vetë nga pasyrë që i dhe për basë? Dita, largove, osta më lëndove, prejme drejtën, të love natën, më verbove ditën, më ndritove. Në gremin, vetë
mund po bie shpirti im. A do ma zgjasësh dorën, a do ma zgjasësh dorën. Kopi? Kena nevoj për lu i Prada e as për Lambo. Cina një pije, një kita, një zjarë, një kita. Deti ndilë në 24. Belon një shumë i bukur. Nuk tuak për gremë se vëzë jemi të fashme dhe nga kuptojnë. Pasë nga thonë autografe, ama se shpëtot. Ama se ku s'ka njerë, va s'ku, va i ka s'ku. Kemi dhëmë shumë autografe sot, kjapim dhëmë shumë. Ta falë aty edhe jetën shuj shuj. Se pa ty unë po muj muj muj. Dhe shni unë muj muj muj. Kjo pra ishte dhe një përmbledhje e videove tona, periudhës që ne kemi bërë video në YouTube. Është një periudhë jo e shkurtër, në fakt, është një periudhë goxha e gjatë. Janë goxha video në kanal, dhe kur i shikon, wow! Një nga arsyet, në fakt, që mua dhe Marinelës në pëlqen shumë YouTube-i, është që çdo video ngelet një kujtim shumë i bukur për ne. Ndodh shpesh herë që ti rikthesh videove që mund të kesh bërë para një viti e gjysë, dhe ndërkohë që shikon videon, ti të rikthehen të gjitha emocionet dhe të gjitha ndjesitë që ti ke kaluar në ato momente. Sidomos kur videot janë vlogs, që janë udhëtime, të kthehet komplet një deja vu e të gjithë momenteve të bukura. Dhe kjo është një nga arsyet që ne na e ka lindur pasionin për YouTube. Gjithsesi, unë shpresoj që ne dyja të kthehemi një ditë me kanalin e YouTube-it. Realisht është shpresoj shumë këtë gjë për të dyja. Por nuk e dim, nuk ju premtojmë dot asgjë. Kjo periudhë mund të zgjasë me muaj, mund të zgjasë një vit, disa vite mund të mos kthehemi më fare në YouTube, nuk e dim. Nuk e dim këtë gjë sepse me kalimin e kohës njeriu dhe ndryshon. Ndryshojnë mendimet, ndryshon mënyra e konceptimit, mbase në një të ardhmë me YouTube për ne dyja nuk do jetë më pasion, nuk e di, nuk do e shohim me këtë sy, nuk sigurojmë dot asgjë. Shpresoj na mirë kuptoni. Mendoj që ta mbyll këtu këtë video, sepse nuk kam çfarë them më. Realisht nuk kam çfarë them më, nuk shpaguaj vështirë realisht. Cindy. Juri, më falë që të bërë atë, shpenzosh lek për këtë ring lightin, që nuk do e përdorë më, është videoja e fundit që do e përdorë, po s'ka problem, si dihet, në jetë ardhme ose ta përdorim për foto, ta shiu pa puna. Gjithsesi, ju premtojmë diçka që do jemi aktive me poste në YouTube, nëse nuk bëjmë video, her pas herë do ju bëjmë dhe një post dhe diçka që të komunikojmë së bashku. Mirë pra, do i lexoj të gjitha komentet tuaja që do mvin nga kjo video. Shpresoj që të mos na shani. Pse mbyllët, pse bëhet, se kështu vetëm na mirë kuptoni. Faleminderit shumë që na keni ndjekur të gjithë këtë periudhë në YouTube. Faleminderit realisht nga zemra. Ju duam, ju e dini. Dhe më vjen shumë keq që t'ju them miropafshim, por para se t'ju them miropafshim, dua t'ju them që vazhdoni të na bëni subscribe, sepse ky ishte një prank për të gjithë ju. Nuk është e vërtetë njerëz, nuk do e mbyllim kanalin. Nuk ka shanse që ta mbyllim kanalin. S'ka shanse. Ishte një prank për ju, por dhe për Marinelën, sepse ajo nuk di asgjë për këtë video, nuk ja ka idenë dhe kur ta shofi do i bëj zemra babam babam babam. Do thonë bruna, po ç'është ky vendim më që morë, ç'është kjo ashtu ashtu. Kjo ishte diçka momentale, seriozisht nuk e kam menduar fare. Thjesht erdha në shtëpi dhe më lindi kjo ideja. Mora telefonin, ring light-in, thash do e bëj këtë video. Nuk e di nëse më keni besuar.
po, un fakt të ditë, prandaj kemi bërë mungesa në kanal sepse kam qenë pak në një mood jo shumë të mirë dhe nuk kam pasur atë energjinë e duhur për bërë video, sepse dihet që për bërë një video duhet ajo energjia që un pastaj ta transmetoj vetë tek ju dhe nuk e kam pasur, realisht më ka munguar ajo energji. Prandaj kjo ishte video perfekte në një mood siç kam qenë nuk të ditë, sepse mbase e keni parë atë pak mërzitje në sy temi. Kështu që njërës, këtu do na keni, nuk ju lëm rehat, do vazhdojmë të bëjmë video, këtu jemi, nuk ikim. Mirë pra se di fare, si ka dalë kjo video, kam thënë çam ka ardhur në mend, nuk e di e keni besuar, por unë tani do i them mirë pafshim dhe do shihemi në video të tjera. Dhe bëni subscribe sepse shumë surpriza të bukura do kemi. Ju pus shumë fort, pafshim!